shtetërore pikërisht që sigurohet që Kosova do të ketë miell. A është pak vonë kjo mos për shkak se e kemi përmbyll vitin me rezerva 4 ditore, me 350 mijë euro sipas informatave. Jo, kjo mos është marr, kjo mos ka qenë planifikuar në ligjin e buxhetit. Po veç ka ndodhur zhvillime në Ukrainë, si kemi bërë. Kështu. Kjo mos e rezerva shtetërore e kemi paraqitur ne, do të thotë ngjallë të ligjit buxhetit në ligjin për paga kur vjen kur. Mirë, po edhe tek ligji për paga unë besoj që koncept dokumenti. Po. Mune ne besoj që deri në këtë fazë është duhet të jetë prat finalizimit. Ai shkon në qeveri duhet të jetë në javën e vjetër. Edhe unë pres që dikun ka fundi fillimi i prillit, ai veç duhet formalizohet, të formalizohet edhe të vinë në kuvent. U këto janë pritjet e mia. Nuk e di nëse mund të ketë lëvizje. Por kështu do të jetë, kështu do të jetë afatë. Prandaj në pritjeve në fuqinë 2023-ën as i vjet. Ne du ta shohim se si ka parapa qeveria, do thotë kjo ideja e hyrjes në fuqi, do thotë nuk është ndonjë ose mos parapamjes në buxhet, nuk është një pengesë në vetvete, por asa ekziston mundësia e rishikimit të buxhetit, pra aty nuk është ose miratonin në qershor ose jo, ide, qëllimi është që kjo fazë është punu intensivisht lart, është punu shumë intensivisht. Pe janari deri në këtë fazë në stop është punu, vetëm të kujdesi që të vi sa më herët që është e mundshme. Okay. Mirë, po pastaj do të jenë. Po mund të marr njerëz pagat me rritje. Une tash duhet ta shohim dinamikën. Nëse vjen, atëherë duhet duhet të qëndrojnë në kuvend ndërmjet dy lezimeve, edhe pastaj i bjen që nëse parashihet në këtë fazë, ajo duhet miratohet para qershor, po nuk kemi bindun nëse si po shkon dinamika. Me gjas, mas pushimit të legjisa, bëmënej e këti viti legislativ, por gjasat jenë matë mdhaja. Këtë planet jenë që ajtë vijë, dhe më nësa ma shpejt që të është e mundur. Por nëse miratohet pas në shikimit bugjetit i bjen 2023 me hikë. Kjo është ideja. Jo, se rishikimi i bugjetit përfundon dikon në gusht, korrekt gusht të vitit 2022. Shikaj, nuk jenë ato pengesat. Pengesa kryesorë është qysh me mujtë me bo një leqë, i cili ka koeficient dhe klasifikime të punë që jenë bazume në meri. Amuni pak ka ndalë shumë në lajme në media. Sa ka me qenë në basti ligji, ju në kryetari komisionit, sa ka me qenë paga një mësusi, sa ka me qenë paga një mjeku, a kini këto ditaj e kryesor dhe sa ka me qenë paga e kryeministit apo një ministri? Unë e këm pa ato në media, unë muna me thonë që ato nuk janë të qëndrushme. Nuk janë të qëndrushme, sepse e parë është, ende nuk kemi arë në fazën e përcaktimit të vlerës e koeficientit. Sepse kjo shkon në dy fazën. Fazën e parë miratohen koeficientet, do të bëhet kategorizimi i gjitha vendeve të punës, dhe pastaj për çdo koeficient caktohet vlera e tina që vjen në fazën e dytë. Po njëherë kjo duhet bëhet nga administrata. Pastaj në fazën e dytë, Ministria e Financave së bashku me Kuvendin e përcaktojnë vlerën e koeficientit. Në cilën fazën e tani pra? Dhe unë e pres që kjo të jetë po ashtu. E mira e kësaj është, si një herë e mirë, vendosin edhe parime. Dhe të që edhe kjo koeficienti, reflektimit bot pasaj në baza vjetore, varsish nga shkolla e rritjes ekonomike. Ja, kryeministri e tanë kuvend që nuk duhet me u bazu mirit pagat, aqë sa rritët, sa kemi rritje ekonomike çdo vit, që nëse atëherë po bjen kundërshtim ato që tha kryeministri në kuvend. Jo, unë po flas, do të thotë për